Miq të Adria Sport, kurdo ku na ndiqni, mirëmbrëma. Starti i javës së parë të fazës së dytë të Superligës Shqiptare do të jetë në qendër të emisionit të sotëm. Për këtë në studio kam të ftuar kolegun tim gazetar Jeton Rexhmati. Jeton, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma, më ndodhe, faleminderit për ftesën. Jeton, cili është komenti juaj rreth startit të fazës së dytë, pra javës së parë të kësaj faze? E para e fazës së dytë, domthonë filloi aty ku mbaroi me ekipet pretendente, me ekipet kryesuese të cilat fitojnë dhe të cilat nisin në këmbën e mbarkë të fazës së dytë, duke filluar nga Kuksi që fitoi ndaj Shkodrës, pavarësisht se ishte një ndeshje e vështirë dhe ndoshta nuk pritesh, ashtu si dhe fitoria e lehtë e Tiranës ndaj kundërshtarit në letër të lehtë si Apollonia, por që në luajti goxha mirë dhe luajtën me zemër. Gjithashtu dhe barazimi ditës djeshme i Partizanit me Laçin pritesh, pasi janë dy ekipe të cilat janë ekipe të mira dhe luajnë goxha mirë. Qoftë dhe humbja e Utës me Flamurtarin pritesh, por që ndoshta kishte polemika edhe atë se si rrodhen gjërat, ishte problem, por që gjithsesi ishin gjëra që treguan se kjo javë e kampionatit filloi aty ku mbaroi. Ashtu si edhe Skënderbeu, i cili domon vazhdon dhe rrugën pasi është ekipi kampion. Tirana, unë kam thënë në emisionet e mëparshme, është ekipi i cili pretendon, dhe unë jam i bindur që kampionati si vjet do jetë ndërmjet do luhet ndërmjet Tiranës dhe Kuksit. Jo se është Kuksi në krye të tabelës për momentin, por ka ekip të mirë, ashtu siç edhe nuk mund të përshtatem Skënderbeun dhe Partizanin, por gjithsesi them që Tirana është ekipet kryesore dhe favorite për të marrë titullin e kampionit në këtë edicion. Jeton po fundin e tabelës, si e shikoni sigurisht mbas rezultateve të javës së parë fazës së dytë? Dy ekipet e fundit të tabelës, që janë Apollonia dhe Elbasani, besoj që do vazhdojnë ta mbajnë atë vend dhe kanë ekipet më të dobta të këtij kampionati. Në mërkatën e dimrit nuk është se kishin shumë afrime, më shumë kishin largime se afrime, dhe normal kur ke largime dhe nuk afron lojtar cilësor, do edhe që kulibrohet ekipi, po edhe dobson ekipin. Si Elbasani, ashtu edhe Apollonia kanë larguar shumë lojtar, kanë afruar 2-3 lojtar. Dhe besoj janë ekipet që do vazhdojnë të ndihmojnë ekipet kryesore të marrin pikë, apo qoftë edhe ekipet e mes tabelës të cilat pretendojnë për të ngjitur. Për të ngjitur apo për zonën e Europës. Janë ekipe që nuk është se bënë në ndryshim dhe besoj do të mbajnë fundin e tabelës. Më tepër edhe le ta themi edhe janë dobësuar. Shikojmë largimin e Dorian Mbylybashit nga Elbasani, pra Elbasani. Po jo vetëm Mbylybashi, kemi Çotën, janë shumë Çota patjetër. Elbasani është larguar shumë lojtarë dhe ka vënë shumë kanë pesh. Kanë pesh dhe janë lojtarë të cilët kanë marrë ekuilibrin e ekipit, pse Elbasani dihet më është domosdoshmë me 9 pikë ekip dhe të largon dy lojtarë më të mirë sërse ç'a pret më vonë. Edhe afrimet e cilët kishin nuk kurse të lënë shumë japin optimizëm, le ta them. Optimizëm, besoj. Ekipi i tretë nga fundi, i cili është Uta, është shkuar të 7 pikë. Gjithsesi kampionati është i gjatë. Kampionati është i gjatë, po të shikojmë mërkatën e dimrit dhe ndryshimin që janë bërë ekipe, ata duhen ekipet në letër në më të dobta të kampionatit. Për favorin dhe për fatet e Utës, se cila është ekipi i tretë, e cila është ekipi i tretë nga fundi, janë ekipe shumë dobta dhe besoj që në pak e favorizon këtë. Favorizon diçka të Utën pasi në pozicionin që është mund të rrezikonte edhe rënien nga kategoria. Nuk është vetëm kampionati i gjatë, nuk i di deri në fund. Pa. Ka edhe shumë javë për të luftuar, shumë ndeshje. Dhe është më tepër që të rikujtojmë të Utën ndeshje direkte me Elbasanin në humbi, nuk do të thotë gjë kjo pasi kanë pikë. Ka humbur edhe me Apollonin të Utën. Pra të Utën me të dyja ekipet e fundit që pra që ka pas në renditje pikërisht kampionati është i gjatë, por gjithsesi në letër kanë ekipet më dobta Elbasani dhe Apollonia. Është forcuar Teuta në është forcuar me lojtarë Teuta, afro disa lojtarë si Kuli, Braj apo Stafa, si Mirel Çota, janë lojtarë shumë mirë. Patjetër, dhe mund të jenë lojtarë kanë eksperiencë, normal pikërisht besoj edhe presidenca dhe trajneri, kjo ka qenë ajo kanë afruar këta lojtarë me eksperiencë. Për lëvizjen e duar. Pozita pikërisht kanë bërë lëvizje të duar. Pozita e ekipit të Utës i detyron të merrnin këto lojtarë. Dhe po të shikojmë ndeshjen e fundit, ishin domosdoshmë lojtarë të cilët u afrohen në mërkatën e natë, ishin shumë efektiv. Pavarësisht atyre episodeve apo ndeshjes si shkoi, po gjithsesi paraqitja e këtyre ishte shumë në fushë ishte Braja,
Kuli dhe Çota. Çota Çota ishte autori i golit që barazoi në minutën 24-25. Po gjithsesi edhe paraqitja e Kulit dhe Brajës ishte shumë pozitive. Absolutisht dim lehtë e Bekim Kulit, ashtu si dhe edhe të katërt kanë qenë pjesë e të UTS vite më parë. Bile në edhe në sezonet më të mira të UTS. Po kujtojmë Brajën, Braja Stafa shtritur të ekipit të UTS. I akademisë të UTS. Dhe prandaj them që ekipi i UTS ka bërë disa afrime, ka ofruar disa lojtarë të cilët japin garanci dhe janë me eksperiencë për vazhdimin. Tani nuk mund të themi që do ketë surpriza të shkojnë në Europë, por gjithsesi besoj të largohet nga fundi i tabelës dhe mos rrezikojnë në kategorinë e dytë. Po. Në kategorinë e parë që bie. Po, ish kategoria e dytë. Jeton për të ndalur pak tek kjo mercato dimri, përpara se të ndalemi edhe tek ndeshja e TUT-s, sigurisht që do të jetë ajo që do të nxjerrë minutazhin më të madh të bisedës së sotme. Do të thoja që për të ndarë këtë mercato dimri në skuadrat që pretendojnë për titull dhe tek skuadrat që luftojnë për të shpëtuar rënies një kategori më poshtë. Ti e preke pak më parë, po ne do ndalemi pak më gjatë. Pse të konë 4 skuadrave të para, cila prej skuadrave mendoni se është forcuar apo është dobësuar? Po të shikojmë të njësin nga kreu i tabelës që është Kuksi, ka bërë disa afrime, mori dëmën, me bletarë gogjatë mjesë i Micin, apo Lushtakun, vëllajnë, pavrësisht akoma është në, nuk është në bjullur e dëmën, por gjithë si është letarë i Kuksi dhe ka disa probleme dokumentash, kami ka marrë dhe Dushkun ka disa afrime, lëta gojat mirë. Pavarësisht se ka larguar, po është ekip që ka stolin, stoli Kuksit është mund të ishte një ekip shumë i mirë dhe pretendent në kampionat, po të ishte një ekip tjetër. Po të kalojmë te Skënderbeu. Skënderbeu është ekipi kampion, është ekipi i cili ka lojtarët, ka kujtun, të themi ka një grup të konsoliduar, ka një grup të cili nuk është se ka shumë nevojë për ndryshime dhe ka ofruar 2-3 lojtarë të cilët më shumë i përdor i ka doket për stol dhe në momente që mund t'i duan edhe trajnerët josa. Edhe presidenti Taka i ka deklaruar që ne nuk kemi nevojë për stol. Është ekipi të themi më që ka grupin më të mirë. Më të mirë, është. E ka pikërisht grup. Dhe nuk ka dhe individet, po ka dhe bën lojë në grup. Dhe blerjet e lojtarëve do të ishin të tepërta, domthonë Partizani bëri, domthonë ndërhyrën në mercato gojja të mjetë, duke Bylukbashin me Bylukbashin apo dhe Krasniqin duke rikthyer nga flamurtari. Si shikoni afrimin e Dorian Bylukbashit me qira fjala? Një lojtar tepër cilësor sigurisht, por që ndoshta edhe mosha është e tillë që sa mund të ndihmoj Partizanin në sprintin për titullin kampion. Unë pikrisht kur ndalet e lojtarëve të UTS edhe se janë në mosh, një pjesë janë në mosh, janë lojtarë me eksperiencë dhe në momentet të caktuara zgjidhen ndeshin. Dhe Bylukbash është lojtar i cili ka eksperiencë, është lojtar gojja i mirë për nivelin e kampionatit shqiptar, por është edhe po të shkojmë ndeshin me Laçin ishte autori i golit në barazim me 1-1 me Laçin, kështu që Bylukbash besoj ka qenë goditje. Ashtu se edhe rikthehemi Krasniqit nga flamurtari. Nga kjo mercato më shumë besoj është dëmtu ekipi Vlorës, se janë larguar shumë lojtarë si Lika, Krasniqi shumë të tjerë. Kjo domosdoshmë ndoshta edhe ka pas dafrime, por gjithsesi është produktiv, jeton. Nuk kanë qenë lojtarë, shikoj, janë lojtarë atë çka priteshin. Janë lojtarët më të mirë të kampionatit shqiptar, besoj janë edhe lojtarët që kushtojnë gojja. Edhe ndoshta kanë dhe ekipi flamurtar kanë dhënë politik duke larguar lojtar themi që kushtojnë ka marrë dhe se po të shikoj të referohemi medias ka marrë lojtar nga Territ ashtu dhe ka marrë disa lojtar të tjerë të kampionatit po ka marrë të huazuar siç është rasti i Arsit Krujës. Po gjithsesi është talent do të thoja. Jam dakord, por është ekipi që ka shitë dhe ka larguar më shumë lojtar në lojtar cilësor klasë. Ndoshta edhe nga deklarimet e vet drejtuesve të flamurtarit për hir të një ndërtimi të ri të skuadrës dhe futjes së një frymë të re nga ana drejtuese, ata kanë hequr dorë edhe nga objektivat, le të them. Flamurtari është në funksion të ndërtimit të skuadrës së re, në pozita gojja, themi, nuk mund të është komode. Është komode, me stabilitet nuk rrezikon, po, nuk rrezikon rënien nga kategoria, po edhe ashtu mund të pretendoj, pse jo mund të pretendoj Kupat e Evropës. Pasi për kampionat nuk besoj që edhe drejtuesit apo edhe tifozët më zjarrit flamurtarit pretendojnë që të marrë kampionatin. Realisht, mendon se flamurtari, Vllaznia apo Laçi kanë shanse për Kupën e Evropës kur kemi parasysh 4 skuadra janë tepër cilësore dhe një hap larg skuadrave tjera. Mendoni se kanë shanse këto skuadra për një vend në Europë, se për titull kampion nuk besoj se bëhet fjalë. Shikoj, po
Po të shikojmë ndeshjet, ndeshja e Vllaznisë me Kuksin, luajtur në Shkodër, ishte Vllaznia vitin e pas një ecurie goxha pozitive me në ndeshjet si jashtë si brenda, me gati pesë fitore Radhazi. Dhe u shtyën po në Shkodër. Ne të shikojmë Laçin dhe Partizani janë bazuan, parasysh që ndeshja mund shkonte si në fitoren e Partizanit, të cilin janë ulloni gol apo dhe penaltia e humbur nga Laçi. Domthonë ishte një ndeshje shumë e hapur, por që për mua të si për kampionat, ashtu kupat e Evropës janë katër ekipet e para. Skënderbeu, Kuksi, Tirana dhe Partizani. Janë të vështirë se një skuadër tjetër. Kampionati është gjallë, edhe goxha i gjatë, dhe goxha i gjatë sepse ka ndeshje të cilat nuk i presim dhe dalin rezultatet, japin rezultatet goxha surprizë. Ka dhe ndeshje të cilat me sforcë, me zemër i fiton ekipet që nuk i pret. Dakor, po flasim me një realitet i cili pavarësisht se kampionati është i gjatë, pavarësisht matematikës që sigurisht janë shumë pikë në lojë, duke pasur parasysh nivelin e skuadrave, nuk besoj se përveç katër skuadrave aktuale që udhëheqin kampionatin shqiptar, ka skuadra tjetër që do të rivalizoj për kupat e Evropës. Këtë po thoj. Ekipet si unë paktën personalisht në gjykimin tim jeton e shoh shumë vështirë. Në javën e fundit ekipi me ecurinë më pozitive ishte Shkodra. Dhe pikërisht thyet po në Shkodrën nga Kuksi. Të shikojmë Laçi nuk bazon me Partizani, si edhe Flamurtari, si po flasin për ekipet e cilat mund të pretendojnë për Kupat e Europës, fiton me Teutën në një ndeshje që le shumë për dëshirua, por edhe shumë ka edhe shumë komente nga një ndeshje, por gjithsesi të themi që nuk shikoj, asnjë nga këto ekipe nuk shikoj si pretendente për Kupat e Europës. Ai katër ekipet e para janë si pretendent, si për titullin kampion, ashtu edhe për Kupat e Europës. Besoj do ndatë në ndërmjet këtyre katër ekipeve. Jeton ka 2-3 javë që Kuksi mban i vetëm vendin e parë, pra udhëheq Superligën shqiptare. Edhe në Shkodër, siç e përmendët ju ditën e shtunë, arriti një fitore, nuk po them të lehtë, po një fitore që për asnjë moment thuajse nuk e diskutoi. Madje shkoi edhe 2-0. Pastaj shkodranët ngushtuan diferencën e golave. Mendoni se Kuksi do ta ruajë këtë ritëm duke pasur parasysh sigurisht grupin, trajnerin, ka një shaqiri i cili do ta themi që po e konsolidon çdo javë e më tepër grupin. E mori Kuksi në vend 3, vend 4, mos gaboj, dhe sot Kuksi është me diferencë 2 pikësh nga ndjekësi më afërt. Në fillim kur emërua më saktë trajneri Shaqiri, shumë sportdashës kuksian apo dhe gazetarë apo dhe media në përgjithësi nuk ishin shumë optimiste se për domthonë opinionin shqiptar nuk ishte njëfë shumë. Por që është një trajner punëtor dhe po bën goxha mirë me Kuksin. E mori Kuksin si thatë nga vendi 3-4 dhe është i shkputur 2 pikë nga ndjekësit. Ka një ekip goxha të mirë, ka një ekip, domthonë kanë ndryshuar disa elementë, por që është ekipi i vitit kaluar, ka bërë një blerje e cila ishte për mua goditje e merkatës në Shqipëri që është Peq, që realizon përsëri në Shkodër, është ndër sulmuesit të viteve të fundit më të mirë që kanë absolutisht luajtur në Shqipëri, është lojtar shumë i fuqishëm, si fizikisht, si në lojën ajër apo edhe në këmbë. Me këmbë, kështu që besoj do vazhdoj kjo ecuri e Kuksit. Nuk i di asnjë të themi hapa falc, por gjithsesi është ekip Kuksi dhe Skënderbeu kanë ekipe të janë ekipet kampionë dhe kampionë të Shqipërisë. Kanë ekipet më të kompletuar në kampionat. Pavarësisht ecurisë së mirë të Tiranës dhe Partizanit apo edhe fuqizimit më militar. Janë ekipet të cilat nisin kampionatin shtruar dhe domun kanë të njëjtën ritëm. E Kuksi besoj që do shkoj, do mbaj këtë ecuri. Ndesha në Shkodër, siç e pam ndeshën, ishte ndeshë goxha e vështirë, si dihet në fushën e Shkodrës, kur të shkon e ka tepër të vështirë fitoren, po edhe me ekipin e Shkodrës, cili kishte goxha domun ambicie për këtë ndeshje, pasi vinte pas shumë rezultateve pozitive. Është vërtet. Si shikoni grupin e Tiranës krahasuar me Kuksin? Se pak më parë thatë që të paktën në këndvështrimin tënd Kuksi dhe Tirana do të jenë skuadrat që do të diskutojnë mes tyre titullin kampion. Pra do të rivalizojnë të katërta, por ju sipas jush gjithmonë besoni se do të jetë Kuksi dhe Tirana ato që do të diskutojnë në fund fare titullin kampion. Si shikoni grupet e dy skuadrave, lëvizjet e Tiranës? Besoj ashtu si nga ana e Stolit, që është një trajner shumë i mirë si Magani,
edhe në shumë cilësor. Edhe në ekip, edhe Tirana, domethënë është ekip që ka goxha individ, ka edhe grup. Dhe afrimet e fundit domethënë që ishin të Sefës, Gjergji Muzakës, apo edhe apo edhe Ristevski janë goxha, janë lojtarë të cilët mund të bëjnë diferencë, janë lojtarë të cilët do të shërbejnë shumë ekipet Tirana, të Tiranës, tani Ristevski është mbrojtësi Maqedonianës i cili mbetet për të parë. Janë domethënë si do të përshtatet te Tirana? Kemi edhe lojtarë të cilët janë marrë nga Kuksi, brazilian që mori Kuksi, ai portier sloven apo edhe sloveni i Partizanit, ngelen për të parë, por gjithsesi janë lojtarë të cilët janë marrë me bujë, janë lojtarë të cilët pritet shumë nga këto lojtarë. Si do jetë që janë të konfirmuar tashmë si do jetë shqiptar? Si do jetë vazhdimësia apo ecuria e këtyre lojtarëve ngelen për të parë, por në letë dhe në afrimin që ka bërë Tirana ka ekip goxha të mirë. Dhe besoj se do rivalizojë goxha mirë, do mendohet goxha do përveç se do pretendoj edhe do prish apo do rregulloj punë në ekipeve tjera, pasi në çopse ngjerrit kampionati në fund vat të njëjtë një pik apo edhe një gol. Mendoni se këto katër skuadra jeton para se të kalojmë tek pjesa tjetër e renditjes, do të jenë ndeshje direkte midis tyre, do të jenë ato pikërisht që do të përcaktojnë edhe diferencën mes ekipeve. Po ti shikojmë ndeshjet përveç ndeshën, përveç Partizani, ekipi Kuksit me ekipin. Ja, vetë pa nuk na ofroi përplasje bigësh, le ta themi. E ishte vazhdimsi e domunë e fazës së parë. Gjithsesi, të themi, unë si jeton them, Partizani është ekipi i cili ka ecurinë më të mirë apo ka dhe paraqitjen më të mirë me ekipet që kanë rivalë, që kanë bërë ndeshje direkte. Kuksi nuk ka fituar me Partizanin si ndeshje. Dhe brenda në Kuks ka barazuar. Skënderbeu me Kuksin shkojnë domethënë fitor njëra barazon, domethënë në Kukës fiton Kuksi, në Korçë fiton Korça, janë ekipe që ndeshje direkte janë pothuajse të barabarta. Ashtu si dhe me Tiranën. Dhe nga ndeshje direkte më ekipi më i mirë apo që ka marrë më shumë pikë është Partizani. Pikërisht, atë po thoja që në fazën e dytë, pra në dy fazat e tjera që kanë mbetur nga ky kampionat, mendoni se ndeshje direkte do të jenë vendimtare dhe janë do të jenë pikërisht ato që do të bëjnë diferencën me skuadrave. Unë besoj që ndeshjet e skuadrave të tjera ndoshta mund të prish punë nëse mund ta quajmë Vllaznia dhe Flamurtari. Është edhe Laçi. Ndërsa Teuta ngelet për të parë, ngelet për të pasur si duhet ecuria e lojtarëve që ka ofruar. Apolonia dhe Elbasani nuk është se besoj të prishin punë. Pavarësisht se Apolonia javën e parafundit nëse zgabon, barazoi me Kuksin po në Kukës. Po, ka qenë nuk surprizë. Bes surprizë, po besoj edhe nuk është se gjë që nuk përsëritet të paktën me ekipet kryesuese. Po shikojmë ndeshjen e Tiranës me Apolonin, nuk është se ishte një ndeshje shumë e lehtë. Në ndeshje direkte besoj që do ke ai që do vendosë është ndeshje direkte që do vendosë kampionatin dhe ekipet të cilët marrin më shumë pikë nga ekipet që janë kryesuese apo që janë rivale është të shpallë kampion. Pasi thash gjysma e dytë apo e fundit të tabelës nuk është se do jetë barazim vendimtar. Normalisht çdo ndeshje 3 pikë. Surpriza ka, normal edhe pritesh do ketë. Nëse flasim në atë që kanë ekipet, në përbërjen e ekipeve nuk besoj që do prishin punë. Flamurtari dhe Shkodra janë ekipe të cilët Kuksi ka mundur më shumë, që është ekipi kryesues. Ashtu si edhe Partizani. Skënderbeu dihet, Skënderbeu ka ekipin, ka grupin, ka një, domethënë vazhdimsi, është ekipi i cili domethënë nuk është se duket që ka bën Skënderbeu merr pikët si me një gol, si me tre gola, Skënderbeu çdo ndeshje që ashtu si gjithë kryesuesat të shkon me synimin e tre pikëve pavarësisht se ku luan. Është ekipi kampion, është ekipi për të mundur, është ekipi për të thyer. Normalisht, katër herë është kampion i vendit, skuadra sigurisht ndër pretendentët kryesorë. Do sa Tirana dihet shpirti i Tiranës, i ekipit të Tiranës dihet puna e trajnerit Magani, ashtu se edhe do peshojë fanellën e Tiranës. 24 herë kampion e vendit. Është pikërisht, është ekipi me shumë titull, kështu që është besoj, më thash, është ekipi me Kuksin, ekipet pretendente për të marrë. Po, është vërtet. Jeton për dalë tek pjesa e dytë e renditjes, nuk po themi për merkaton e bërë nga Laçi, Flamurtari dhe Vllaznia, po ndalemi tek Teuta. E diskutuam pak më parë Elbasanin dhe Apolonin, pra skuadra që nuk patën lëvizje
cilësore në merkaton e dimrit. Pavarësisht se ende nuk është mbyllur, por gjithsesi nuk është se pritet në goditje e madhe. Për të ndalur te TUT, në këtë studio kemi diskutuar me tëftuarit emisionet më pashë, bile me drejtorin teknik të TUT-s, Ilir Biturkun, për afrimet që ka bërë TUT. Është përqendruar tek lojtarët me eksperiencë dhe tek lojtarët të cilët e kanë veshur edhe më parë falenet e TUT-s. Do të ka qenë dhe një strategji e drejtuesve të ekipit për të afruar lojtarë që e njohin ambientin e TUT-s, pasi kjo sigurisht do ta bënte më të lehtë për shtatin me këtë ekip, pasi dihet që vetë pozita që ka TUT-a në renditje i dikton një lëvizje të tillë të zgjuar, do ta themi, për të shkëputur sa më shumë vendeve të fundit. Atëherë, afrimi i pesë lojtarëve, Kulit, Stafës, Brajas, Çotës dhe triu të Fabio Beqa, si e gjykoni? Sa do të ndihmojnë këto TUT-n për një curim më të mirë në fazën e dytë? Do të ndalemi edhe tek humbja e parë e TUT-s, sigurisht që nuk pritej, por do të ndalim pak më pas. Nuk pritej. Do vazhdojmë të flasim më pas, por gjithsesi edhe mund të pritej, sepse të në Vlorë nuk është se është edhe Vlora për 3 pikë shkuat dhe besoj që në letër Vlora ishte shumë më favoritë se TUT-a. Po të rikthehemi te blerjet, ashtu si thash më parë, besoj ka qenë strategji goxha e mirë e drejtuesve të TUT-s duke afruar këto lojtarë. Ashtu si Bekim Kuli, Braja apo Shaqir Stafa dhe Çota janë lojtarë të cilët kanë veshur fanë të TUT-s, e njohin ambientin, si edhe janë lojtarë të cilët mund të japin më shumë, mund të luajnë me më shumë zemër për këtë ekip sesa lojtarët që larguan. Në disa misione më parë tham që TUT-a bëri shumë afrime, mori shumë lojtarë. Po që këto lojtarë nuk është se dhanë shumë çka priti. Ata çka priti, po nuk e dhanë, domethënë ishin lojtarë shumë, nëse mund ta quajmë në gjuhën e përditshme Dembela. Ishin ata të cilët nuk ishin lojtarë të luftonin për këtë fanet, luftonin për TUT-n, luftonin për të marrë pikët. Dhe afrimi i këtyre lojtarëve përveç eksperiencës ka edhe këtë që ndjen peshën e fanellës dhe janë lojtarë të cilët kanë luftuar edhe më parë dhe e din se çdo thot jesh sa pjesë e TUT-s. Eksperiencia e këtyre lojtarëve besoj do ndihmojë goxha dhe ajo që ka shprehur profesor Biturku që do kemi ecuri pavarësisht ndeshjes me flamurtarën, për mua këta lojtarë të cilët u afruan ishin goxha produktiv. Sigurisht një ndeshje është një ndeshje nuk mund t'tregoj asgjë. Nuk mund t'tregoj asgjë. Sido që të ishte fati, sa edhe sikur TUT-a kishte fituar në Vlorë, nuk ishte gjithçka. Ishte një hap i mirë, por jo gjithçka. Është e vërtetë jeton. Ka lojtarë të kalibrit Mekses, ku diun PP, Varan, të cilët bëjnë gabime trashëgimi, të shpoti shikosh, domthonë thua nuk e bëri ky apo s'ka mundësi ta bëjnë lojtarë të tillë. Gjithsesi janë gjëra njerëzore dhe mund të ndodhin, ashtu siç mund të ndodhë çdo lojtar shqiptar. Jeton, para se të ndalemi edhe tek sfida e së shtunës flamurtarit TUT-a, një sfide mbyllur me fitoren 2-1 të flamurtarit, do ndalesh edhe një aspekt tjetër, që sigurisht nuk ka të bëjë shumë me futbollin. Një ditë mbas ndeshjes, para të dielën, gazetat, pothuajse gjitha gazetat sportive, në faqet e para të tyre, hapen me titujt duke quajtur si skandal atë çfarë ndodhi në përballjen flamurtarit të TUT-a. Fjala është për golin e dytë të flamurtarit në minutën e 94 shtesë. Cili është komenti juaj rreth këtij aludimi për atë që ndodhi me golin e dytë të flamurtarit? Ajo që pam edhe që kemi dëgjuar nga media është, domthonë, në përgjithësi edhe opinioni publik nuk është e priti goxha keq dhe kishte goxha komente dhe reagime për golin e dytë të flamurtarit. Ishim në minutat e fundit të ndeshjes dhe mënyra se si realizua goli apo edhe nxitimi i mbrojtjes për të larguar topin, qoftë largimi portierit, largimi shumë i shpejtë pasi TUT-a edhe në me barazim do ishte kënaqur në atë ndeshje. Patjetër. Hodhën hije dyshimi për, ku diun, nuk mund ta quajmë turkim, pasi është thjesht ka organe kompetente të cilat mund të japin një vendim apo ta përcaktojnë se si ishte rrjedha apo se çfarë kishte në këtë ndeshje. Por që këto episode, këto ngjarje çuan aty te kjo që themi ne, mund kishte tolerim, mund të ishte gol i falur, siç shkruajnë media, TUT-a i fal golin, i fal fitoren flamurtarit, por që kemi edhe një reagim nga ana e ekipit fitues, i cili është ekipi flamurtarit, drejtuesi i ekipit. Është edhe kjo është pak intriguese, është shumë intriguese, pasi mund të dalin pavarësisht morën fitoren, dalin thonë se kjo
ishte pa merituar. Ishte turp, dhe nëse nuk organet kompetente të marrin masa dhe nëse nuk ka reagim nga Federata e Futbollit, Federata Shqiptare e Futbollit, ne do të hiqim nga kampionati. Cili është komenti juaj për këto deklarata të drejtuesve të flamurtarit? Se mund të ishin drejtuesit e Teutës që vjen që të aludonin. Pse pikërisht drejtuesit e Teutës? Po, edhe drejtuesit e Teutës nuk është se ndoshta nëse kanë për ta luduar të Teutës, nuk e di, po mund të drejtohen te lojtarët dhe nëse ka kompromis apo ka tolerancë apo ka edhe fal gol nga ekipi i Teutës, besoj edhe nëse presidenta do marr masa për lojtarët të cilët toleruan. Edhe nëse ka qenë gabim njerëzor, atë besoj që normal që do ai lojtari i cili la golin, lojtari i cili ishte përgjegjës më saktë, domthonjë që bëja të që erdhi kjo situatë. Erdhi kjo situatë, besoj do ketë masën dëshmore. Nuk e di, domthonjë atë reagimin e ekipit të flamurtarit, nëse realisht ka pas mund të kishte diçka në këtë ndeshje dhe ai reagon, besoj që edhe federata duhet të marrë masa se është turp nëse kjo është e vërtetë. Besoni se pavarësisht deklaratave të drejtuesve të flamurtarit apo gjithçka që shkruan në shtyp, të paktën një ditë mbas ndeshjes do të trajtohet nga komisionet e veçanta të Federatës Shqiptare të Futbollit. Pa do të ketë një vëmendje? Absolutisht po, sepse po të shikojmë mediat e ditës diel ishin gjithë të mbushura me të paktën mediat sportive me këtë lajm. Turp në mediat sportive dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm, absolutisht. Turp në ndeshjen flamurtare të UTA apo edhe estradë apo teatr në Vlorë. Ajo pa dhe të eksportarësit e flamurtarit që kontestuan realisht në momentin e analizimit të golit tifozët filluan të dëgjojnë për të UTA-n. Absolutisht, po edhe thanë turp. Tani ne nuk mund të japim një okay, ne nuk na pëlqen që ekipi i Teutës pson një gol të tillë. Nuk do ishte e mirë për ambientin sportiv apo edhe për sportdashit, të cilët mund të themi se mund ka diçka nga kjo ndeshje, mund të ushqit apo nëse është fjalë rënd për të ushqit. Kishte u tolerua kjo ndeshje apo dhe ju fal golin, nëse mund ta quaj. Jo, më tepër fjala është një koment juaj si gazetar, pasi realisht askujt të paktën normalisht normalitet nuk i takon nxjerrje përfundime, pasi ka struktura. Ka struktura, ne veçanta në Federatën Shqiptare. Ne po drejtohemi asaj që çka ka thënë media. Ta vlerësojnë. Ne po i referohemi asaj çka ka thënë media dhe çfarë pam. Dhe për mua si jeton futbollistët e Teutës ishin shumë të nxituar dhe besoj të luan shumë. Ta flasim në mënyrë se si e pam ndeshin. Mund të administrosh shumë mirë rezultati, sepse edhe 5 minuta, domethënë 5 minutat e fundit. Jo, ishin sekondat e fundit. Po flasim 5 minutat e fundit, kishte 3-4 raste, jo, mbi 5 raste më saktë të flamurtarit. Dhe shqyrë domethënë se mund të kishte ata se s'po bën, s'po realizoni gol të flamurtarit. Dhe momenti i psimit të golit u duk sikur shqyrë bëri. Nga mënyra se si erdhi ndeshja, nga goditjet në portë të flamurtarit, dhe reagimi të UTA-s që për mua duhet të administrosh shumë mirë ndeshja, kishte mundësi portieri, domthonë pas zëvendësimit të nga të hyrë portieri Osmani zotuar disa herë duke larguar topin dhe normal nuk topi nuk shkonte shumë larg po në këmbët e sulmuesve të mortarit. Paraqitja e Osmanit paktën deri para këtij momenti ishte shumë pozitive. Shikoj mëna. Disa herë ndryrye të Osmanit të UTA në këtë ndeshje në këtë ndeshje absolutisht edhe në fund. Në këtë ndeshje Teuta mund të kishte dalë dhe fituar, ashtu besoj rezultati më i mirë do ishte barazimi, pas realizimit të golit të shpejt ekipit të flamurtarit në minutën e 4, erdhi reagimi i Teutës Mandçotës. Dhe zëvendësimi i portierit në minutën e 41, nëse zgabon. Po. Besoj edhe paraqitja deri në ato momente të pasimit të golit ishte e mirë dhe portieri Osmani. Por që është një moment të prish gjithë ndeshjen apo gjithë ato ndërvjetje e mira që ka bërë. Mund të ishte gabim njerëzor i mbrojtës, mund të ishte, pasi po ti shikojmë ndeshjen e Milan me Lazio, mbrojtësi me ekses, ndërmbrojtësi më të mirë në botë, bën një gafë të tillë. Del Hurs dhe sulmuesi Lazial shënon. Ashtu mund të ishte kjo, por gjithsesi, nga mënyra si erdhi ndeshja, besoj se është pak e çuditshme, besoj do të thotë se normal do jepet vendimi nga organet kompetente. Patjetër. Gjithsesi, kjo ishte sa për koment, pasi nuk mund të anashkalohet, pasi zhurma ka qenë e madhe. Absolutisht, zhurma e madhe dhe ne si sportdashës apo edhe si tifoz, nëse mund ta quajmë se në këtë studio nuk kemi si tifoz, por gjithsesi të flasim si tifoz të jashtëm nuk na erdhi mirë dhe nuk është normale që të psoni gol të tillë. Po.
Atër jeton nëse do të ndalemi pak të ndeshja, pikërisht të ndeshja e luajtur. Ishte një Teut e cila realisht e lëm atë që ndodhi në shtes. Një Teut me një grind tjerë zakonshme. U godit shpet me golin që mori, dhe sigurisht ajo kanë dikimet e veta, por gjithsesi arriti ta rigjej ekuilibrin në golin e Çotës. Dhe pavarësisht se nuk është se krijoi në nuk është se krijoi në epërsi territoriale, por ishin vërtet shumë në zemër. Luajtën në zemër. Ndeshja, thash, ndeshja pavarësisht se kishte dominimin e ekipit të Flamurtarit normalisht. Besoj që djemtë Biturgut dhe të Begesë bënë një ndeshje shumë të mirë. Ishte një ndeshje e cila domun edhe afrimet e januarit bënë një ndeshje gojat mirë, bënë një ndeshje shumë produktive dhe luftuan Flamurtarin në qendrën në gjysmën fushën e Teutës. Por gjithsesi qendruan shumë mirë. Në momentet e fundit u shtur, nëse nuk e di nëse ishte shtur, ishte tulrin, nuk e di çfarë ishte, por që Teuta drejtori Biturku deklaroi mbas ndeshjes se më tepër ishte shturje në minutat e fundit. Kjo fal sigurisht dhe presionit të Flamurtarit. Shiko, Flamurtari rriti në pjesën e dytë, rriti presionin shumë dhe domethënë pothuajse gjatë gjithë kohës që ndoren në gjysmën fushën e Teutës. Dhe ekipi i Teutës si dhe afrimet që bëri, domethënë se ishin po këta letrat, afrimet që ishin aktivizuar domethënë titullar, dhan goxha mirë, lutën goxha mirë dhe dhan atë që pritesh nga këto. Jo, pa një Teut me shumë grind, realisht. Teut me shumë grind, një Teut e cilin nuk e kishin parë në ndeshjet e mëparshme, të fazës së parë. Një Teut e cila, domthonë, Teuta një ndeshje ka bërë të bukur dhe me Skënderbeun. Që ka luftuar kështu siç luftoi në pjesën e parë dhe një pjesë e dytë me Flamurtarin. Ndërsa pjesa e minutave shtesa pa fundit të ndeshjes, nuk e di, nuk është se ajo pastaj është një histori që ndonë ngelet për të zbardhur. Shpresoj mos ketë histori. Sigurisht, kështu shpresojmë të gjithë. Se po të ketë histori, pastaj ka dhe, ku diun, ka pas ose ka ndeshkime, ka largime. Nëse ka pas tolerime nga ekipi si ekipi Teutës, besoj do ndëshkohet nga federata. Nëse ka pas tolerime apo faj lojtarët, do ndëshkohen nga presidenca, dhe është më së normali që të ketë masa ndëshkimore. Gjithsesi ne shpresojmë që ajo mos të trajtohet dhe të ishte vërtet një histori, pasi ishte vërtet diçka e turpshme, nëse ka qenë e tillë vërtet. Shiko, nuk është herë e parë që ka mediat aludojnë për rast të tillë në Shqipëri, ka pas shumë ndeshje të tjera. U përfolet të Skënderbeu në miqësore. U përfolet të Skënderbeu në miqësore për shitje blerë ndeshjesh, për të lërim. Kemi pas raste të ndeshjeve të Flamurtarit edhe shumë ekipe të tjera. Por gjithsesi, në mënyrë se si u psua ky gol, mund të lehë hije dyshimi. Po që ngelet për të verifikuar, le ta themi. Dhe besoj do verifikohet dhe do ketë reagim dhe përgjigje nga organet kompetente. Le të shpresojmë. Atëherë për ta kaluar disi temën, por do të mbetemi përsëri në Super League, si shikoni dhe interesimin e fundit të Debiazit për klubet shqiptare, ka qenë së fundi në klubin e Partizanit ku ka parë nga afër disa seanca servitore dhe një ndeshje miqësore, mos gaboj. Mos ndoshta Debiazi kërkon të japi një vëmendje diçka më të madhe kampionatit shqiptar? Monat, kjo përveç se ai kërkon dhe duhet. Ne kemi pjesa lojtarëve më të mirë që kemi luajnë në kampionatet europiane dhe një pjesë janë edhe të lojtarëve të Kosovës, shqiptarëve të Kosovës. Por që nuk mund të kanë shkalon lojtarët e kampionatit shqiptar, pasi nëse nuk kemi promovimin, nëse nuk kemi prodhim lojtarësh, nëse nuk kemi talentin, nëse nuk kemi emran të kampionatit shqiptar, këta lojtarë tan nuk kanë se si dalin se luajnë jashtë dhe po supermovuan, po nuk patëm disa lojtarë të kampionatit, s'kemi se si presim, se është gjithmonë. Pra kërkon ndoshta Debiazi promovimin e disa lojtarëve. Debiazi ka mendon se mund të Debiazi e ka bërë këtë gjë shumë mirë dhe me lojtar ka marrë lojtar ka provuar disa lojtar të kampionatit shqiptar. Kemi pas Muzakën, Likën, partien Skënderbeut, kemi dhe Sokol Cikalleshin. Sokol Cikalleshin në kohën që ishte me Kukshin, ishte me Kukshin në kohë që u thirrën kombëtarë dhe është nëse normal që mos kanë anashkalot kampionatin shqiptar, pasi ndoshta nuk kemi nivelin e kampionateve europiane, por gjithsesi janë po këta lojtarë shqiptarë të cilët mund të luajnë në ekipet e huaja. Janë këta lojtarë të cilët presin, pasi jo gjithmonë prurit do kemi nga jashtë vend.
Edhe aq më tepër një pjesë e tyre janë edhe shqiptar nga Kosova. Nga Kosova, një pjesë nuk kanë lindur në Shqipëri. Ndoshta janë bi emigrantësh, të cilët dhe një pjesë nuk kanë lindur në Shqipëri, kështu që besoj dhe duhet i dhënë më shumë vëmendje kampionatit shqiptar dhe lojtarëve të kampionatit shqiptar. Ndoshta edhe cilësia ka munguar jeton. Cilësia e kampionatit shqiptar rreth është e ulët. Monat, një emër që ishte Cikallesh, ishte doli nga kampionati shqiptar apo jo? Okej, po ka shumë lojtarë, shumë pak për ajsa ka grumbulluar Debiazi. Shumë pak, nuk është vetëm mua si shembull. Pra ashtu dy portierë janë portierë cilësor, si shembull Cikalleshin, po ka shumë lojtarë të cilët nëse u jepet mundësia, nëse promovon, janë lojtarë shumë cilësor. Se shumë mirë një lojtar kampionati shqiptar mund të jap shumë më tepër në kampionat për vetë kushtet apo ambientin në kampionatet të huaj. Jo, rasti Lilës, i cili rasti Lilës është pak i veçantë. Janë nina në po ishin në kampionat grek. Lila ka qenë në kampionat kaluar edhe në Shqipëri që shkoi në kampionat grek apo. Në Shqipëri, po nuk promovua. Janë po pikërisht talentar apo hyka. Po nuk u promovua, po nuk i dha mundësi këtu, s'ka se si të shfaq veten edhe në arenën ndërkombëtare. Kështu që Debiazi besoj shikon emrat dhe mund të ketë lojtarë të cilët mund të thras për një temë, nëse quajm kombëtare B, po. Po gjithsesi janë lojtarë të cilët mund të shërbejnë një moment të caktuar. Pra shikoni si një lëvizje të re dhe të zgjuar të Debiazit. Duhet, në fakt lëvizja ka bërë kanë bërë trajnerët e paraardhës, duke nisur nga Baç apo edhe nga Rehagel. Të paktën për t'i dhënë Rehagel në kampionat ai trajneri gjerman i pari Otto Barić. Jo, trajneri gjerman Brigel. Brigel, po. Rehagel ishte i Greqisë. Bëri gjëja dhe kishte gjëja, domethënë zbore dhe afrimet që kishte nga lojtarët e kampionatit shqiptar. Po më tepër me sa kuptoi unë, është kjo lëvizje ka të bëjë me faktin që Debiazi kërkon ti japi të kuptojnë lojtarët e kampionatit shqiptar se janë në vëmendjen e tij. Më tepër kjo sesa ai ka ndërmend ti thërras në këtë kombëtare, duke pasur parasysh cilësinë që ai ka në kombëtare. Kjo gjë mund të jetë shumë pozitive, asaj motivon. Sigurisht është shumë motivuese për këto lojtarë. Është vërtet. Nëse i thret apo jo ngelet në dorën e trajnerit dhe varësi në kërkesave që ka për role apo pozicione caktuara. Se kë mund të heqë Debiazi për të afruar një lojtar kampionat shqiptar? Cilësia është e tillë, pak në për momentin. Është lojtari, kemi lojtarë më cilësore. Kemi lojtar, kemi. Është e vështirë të heqësh Herolin Shalën fjalë vjen. Të heqësh Bekim Balën, të heqësh Migjem Bashën apo Lorik Canën. Për të zëvëndësuar me një lojtar të kampionatit shqiptar që nuk po përmend emra, pavarësisht se e theksoj prapë, më tepër është për ti tërhequr vëmendjen dhe bën shumë mirë në këndvështrimin tim, pasi i motivon, pse janë dhe jep të kuptoj që janë në vëmendjen e tij. Monat në ndeshjen me Portugalinë kishim shumë mungesa, nëse e rikujtojmë ndeshjen dhe lojtarët e cilët zëvëndësuan, ishin lojtarët e cilët dhanë gjuxha, domethënë dhanë morëm atë rezultat që morëm, rezultatin pozitiv, morëm me fitore, domethënë që nuk pritesh, po ishin lojtarë zëvendësues, ndërsa ti lojtarët mungonin. Janë përsëri lojtarë që duhen jashtë. Pikërisht. Por ashtu si dëmtuan apo mund të kenë probleme edhe lojtarë titullarë, kështu që detyrimisht do marr nga kampionati shqiptar, se nuk mund të marrim, domethënë janë lojtarë të cilët trajneri duhet të njoh, janë lojtarë të cilët në kampionatin shqiptar japin dhe janë ndër më të mirët, pse o ti ket pjesë kontratës në momentin që mund të duan në pozicionin të caktuar që mund të ketë nevojë trajneri. Jeton, si shikoni transferimet e bushme, do thoja, të disa prej lojtarëve të ekipit tonë përfaqësues, të Lilës nga Janinat e Parma, të Lenjanit, që iku nga kampionati zviceran shkoi tek Rennes i Francës, të Herolin Shalës nga Norvegjia kaloi në kampionatin çek tek Sparta e Pragës dhe Bekim Balës që kaloi në kampionatin kroat tek Rijeka. Si shikoni këto? Paktën këto ishin katër lëvizjet më të bushme të ekipit ton përfaqësues. Po tani nisim nga. Ka qenë një vitrinë kombëtare. Ka nisim absolutisht. Dhe në un kam lexuar një artikull apo një shkrim nga mediat italiane, po? Të cili kishte marrë një intervistë me trajnerin Debiazi, i cili thotë se shumë lojtarë të kombëtarëve shqiptare mund të shërbejnë shumë mirë disa ekipeve të kampionatit italian. Qoftë të ekipeve të cilat pretendojnë për Kupën e Evropës. Dhe besoj është një sponsor shumë i fuqishëm dhe një marketues shumë i mirë i këtyre lojtarëve është edhe trajneri Debiazi. Dhe besoj ka ndikuar shumë dhe fjalët e mira, nëse mund të themi kështu, të Debiazit për Lilën drejt transferimit të Parmas, pavarësisht se Parma në ditët e fundit, domthonë, u bë publike që është bler nga një kapër na shqiptar.
pritet dhe disa lojtarë tjerë mund të kenë kërkesën nga ekipet italiane. Është fjala për Cikalleshin, Vajushin, kërkojnë nga Udinese, Kievo, Torino, për janë disa skuadra të Serie A, të cilët interesohen për lojtarët. Nëse lojtarët tanë luajnë Serie A, domethënë është vitrinë e futbollit botëror. Patjetër. Serie A është pavarësisht viteve të rënies së viteve të fundit, është kampionat në kampionat më të fortë. 6 futbollistë shqiptar, sigurisht të 6 lojtarë përfaqësuese shqiptare që luajnë Serie A. Mos harrojmë se të interesohet Torino, nuk është pak. Shiko, se nuk po përmend rastin e shqiptarëve të Lazios, sepse ata janë të rikonfirmuar. Pavarësisht pozitave të Parmës, dihet emri i Parmës, dihet historia që ka ky ekip. Transferimi i Lignanit tek Rennes është ndër ekipet me më emër që kanë bërë më shumë emër në Francë. Dhe pavarësisht se në dy debutimet, në debutimin e parë në mori karton dhe karton të kushtit në kampionat u dëmtua. Po që besoj që edhe Lignani do jap goxha tek ekipi i Rennes. Dhe sa cilësitë e Cikalleshit dhe të Bekim Balës dihen, domethënë janë të sëmundësit më të fortë fizikisht dhe goxha teknikisht, domethënë nga ana teknike që kemi. Është e vërtetë, është vërtet. Jeton përpara se ta mbyllim këtë emision, pasi kemi ardhur në fund të tij, do doja edhe një fjali apo mendim tuaj të fundit lidhur me atë që po ndodh me dy skuadrat legjend të kampionatit italian, me Interin dhe Milanin. Milani mundet të shtunën 3-1 nga Lazio, me një lojë jashtëzakonisht dobët, pavarësisht se mbyll pjesën e parë 0-1 në avantazh, dhe shkatërrohet pjesën e dytë dhe Interi mundet në sekondat e fundit kohës shtesë nga Torino 0-1 në Milano. Si shikoni këtë paraqitje jashtëzakonisht dobët do ta quaj unë të dy skuadrave milaneze me shumë histori në jo vetëm Serie A italiane, por edhe në Europë, në këtë kampionat që nuk po arrin të shprehen, ndoshta edhe blerjet kanë qenë ndoshta edhe të gabuara. Unë po flas si tifoz i Interit. Do flasësh si tifoz edhe si gazetar. Absolutisht. Atëherë do ta nisim me nga Interi. Do nisim nga Interi. Do ta nisësh nga fakti si tifoz. Si tifoz. Po. Atëherë, ndeshja me Torinën edhe blerët si Inter si Milanin bën disa emra goxha domun që lojtarë me experience. Bën disa goditje nëse mund të quheshin. Po që këto lojtarë të cilët afrohen nuk është se po japin atë që pritej. Ekipi i Interit me ndeshjen me Torino, ndeshjen e djeshme me Torino, në luajtë gjithë mirë, kishte avantazhin topit, kishte shumë raste dhe pson një gol në sekondën e fundit të minutës 4-5, domethënë ishte një goditje këndi në minutat e fundit, cili Inter pson gol dhe merr humbin me Torinën. Ka ndruar dhe trajnerin, është ndër trajnerët më me eksperiencë në Itali dhe në arenën ndërkombëtare, ka qenë kampion në Angli me City, Mancini, në kampion në Turqi me Galatasaray, ashtu si me Inter në Itali. Dhe nuk po arrin që ta ngre këtë ekip, ndoshta janë lojtarë të cilët janë afruar më shumë duke bazuar te emrat dhe s'po japin atë që pritet në fushën e lojës. Ashtu si edhe Milani, i cili nëse mund ta quajmë jo shkatëror do të ishte fjalë e madhe, por që i përmbys rezultatin nga 0-1 në favor të ekipit milanez, ekipi Lazios e kthen në 3-1. Ishte një lojë shumë e dobët e mbrojtjes së Milanit, po të shikojmë edhe dy gola. Nuk fole si gazetar. Shiko, jo, nuk. Apo jemi në komentin si tifoz akoma. Vazhdojmë. Dy golet e psuar ishin nga faji i mbrojtjes. Po. Do thotë rreshtimi shumë i gabuar, dhe pozicionimi jo i sakt i mbrojtësve të Milanit. Kështu si edhe në ndeshjen me e Interit, po shikojmë disa ndeshje që në rastin e golit por paraqiten mirë. Ishte një detaj i vogël, rivaliteti apo inatet personale që kanë Icardi me sulmuesin e Lopes të Torinos. Sulmuesi i Torinos prek topin me kokë, Icardi harron që duhet të mbrojë zonën, por që shkon mbrapa sulmuesit të Torinos, ai kthen topin dhe pson golin. Dhe ky detaj bën diferencën dhe largohet. E besoj ajo që ka ndikuar më shumë është edhe fair play financiar i dy presidentëve. I dy presidentëve, po edhe i detyrueshëm nga UEFA dhe FIFA, sepse si Inter, si Milan janë ekipet në Itali të cilët kanë më shumë probleme me këtë gjë. Kanë probleme me financat dhe presidenti i ri i Interit Tohir po mendon të balancojë financat më pas të bëjë blerje të emrave apo të lojtarëve të cilët kanë një
mund bëjnë ndryshimin. Në ndeshjen e kupës së Çaqiri bëjnë një paraqitje shumë të mirë dhe realizoi golin dhe fitoren. Por që është një ndeshje, ashtu si dhe Podolë që luan një pjesë dhe pjesën tjetër nuk realizojnë. Besoj që edhe nuk ishte një goditje në këtë mërkato. Gjithsesi, besoj se të dy milanezët vështirë se të të arrinë objektivat madhore në Serie A e këtij sezoni. Objektiva madhore besoj të ketë as për Interin, as për Milanin, pasi ecuria është shumë e mirë e Juventus, edhe arën me pak si e zymt. Asaj nuk i dihet, pasi domun mund të ketë ndërhyrje në apo mund të ndryshoj. Milani besoj problemin e ka te trajneri. Po, te Inzaghi. Inzaghi besoj edhe pjesa më e madhe lojtarëve kanë probleme me trajnerin. Drejtuesit i kanë dhënë besim Inzaghi. I kanë dhënë drejtuesit besim, por që lojtarët nuk kanë interesat edhe lojtarët nuk kanë besim te trajneri. Vetë lojtarët janë shpreh të pakënaqshëm me punën që bën trajneri, kështu që detyrimisht ata janë shpreh në fushën e lojës. Gjë tjetër krejt të njëjtë, të cilët kanë një trajner me eksperiencë, por që nuk merr ata që pritet në fushën e lojës. Çka është më e rëndësishme? Pikërisht. Atër jeton këtu, jemi në fund të këtij emisioni. Unë të falenderoj për praninë sonte në studio. Të nderuar miq, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, miru pafshim. Natën mirë.